E njerë që kojnë maguni, edhe mirë të sërëdhët me një video të ri. Like, subscribe, edhe shkojnë a me video. Hajde na si publik jena në batoni. Hajde, të batoni rrinin publik edhe i shërën. Të bëjna qëtë magjiki, shiku e së ndëruar. Një kom qëto 8 letra. Një ka ishë një shtë në tavolin, një kom qëto 8 letra. A është këtë triku i porë që këma bëm për rej kër e këna bë... Ato, kër e këna bë... Atë vedjen bashkë për magji. Që këna bën të ibre, a? Të ibre. Ku, po më doke të po. E di qenë Jako më lusë, a? Qem, po më doke për isha të ishë, ka ka Luko Gjako. A më nësh për qëtën e tëtë letrave me zxedhë një në cëllën dushte? Cëllën të kishë efte? Me zxedhë, po mes me të kazua? Jo, thuje, thuje. Lirësht kena me do. A, okej. Qikon. Qikon, masi unë në kam pridhje si tim. Kërë përlidhe me vetën e fundit. Okej, okay. Qitë qikë, këna me lonë nërmauz. Okay. Këtë të në konë. Edhe qërë... Këtë mauz. Okej, okay, qërë të në konë. Qërë, prej këtën e letrave, tregoj edhe parashikim. One kumë parashiku si që kemë e zgjithë ti. Hajde përhajt. Edhe qështë kumë parashiku. Prej këtën e letrave, one i kumë marë krej këtu, i kumë marë të zezë, përshë. Po? Këtë letrat e zeza. Nëjse, po këtë ku që është zeza? Po jo, zeza mrapa. A, okej, okej, okej. Me shpin mrapa zeza. E kesh koptova, pa. Këtë zeza në shpin. Për pa, pos... Këtë janë njejtë, zagon e shyshë është njojë në krejta, po. Për pos... E ku që që... Kada, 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 ta shumë dhe na me po që to, më bënja kështë, të shumë ma për deo linë dy korta, di shka. Ja, ja, kështë, kështë bënja. Ja, ja, mësë rraga të që është të bënja. Doj nga me konë shumë të kjartë. Sko kush gjë? Nuk ka. Granet, one ma usë, unë konë të kjartë. Okej, vazhdojna, vazhdojna. Edhe që kjo është, edhe që kjo është paka shumë ideja. Ja, ja, edhe një trik, edhe një trik. Edhe një tjetë një nëzojna. Edhe një tjetë një nëzojna. Nëzojna pa përgatit. E, okej, se nëzojna e këtë kuptova, thash shabu. Shrinin. E me njerë me pri shrinin. Okej, okay, që kjo është shpjegimi jam i parë që këmë bon diakonia dhe që kjo është bani i njejtë që këmë bon shpjegimin atëherë. Qëtë që që një klip i shpjegimit atëherë e keni në linkën e parë description. Hej njerë, qako, jam Agone, edhe për këtë jo. Qëtë që nëse dhe me parë që shpjegim, shkojnë në description që në vetën e plot, po bëja u jepi një shpjegim të shpejt që të, që është bo dhe me donë që këtë trik, me 8 letra për me ditë se cëllën letër e ka menu, do me donë a i cëllën e ka zgjith para prakisht, para shkjim që kërkush se prejtë. Okej, okay, që të vynë për që trik, të vynë 8 letra, s'ka lidhe vë qa kanë, qëfar shenjë ose qëfar letre është, po veç ka rëndësi, që mu konë dy në gjyra ndryshme. Për shkak se jo dërëm i marë për i 8 letrave, 4 të kuqe edhe 4 të kaltërta. Jo zakonisht të blini një paketim 1 eurove me në dy në gjyra, që vinë ato 1 euro, gjithë shka 1 eurove, jo i merë një për i 8-2 paketimeve, ka 4 letra, i bjen 4 të kuqe edhe 4 të kaltërta, edhe i lenin në radhitje, një kuqe, një kaltër, një kuqe, një kaltër. Në ne kom zesë, kështu që... Një kush një zë, një kush një zë, një kush një zë, një kush një zë, një zë, a bedhe në emri një zë që është. Okej, okay, du me thoni radhe një her një ona her tjetra, edhe i këtani në anën e këndër, cka lidhe cila është e para, edhe ju nuk e tregoni mëra pa kur gjesë, shkoni të spektatorë edhe thoni, qërej, kom qëto të të letra qëto, o më nësh me zgjedhë cilën do që ki qefë ti. Ata e zgjedhin cilën të usuj, cilën të kishë shefti, vëqë zgjodhe një në prege, mëse merë, vëqë prege, cilën pëllu ti. A nuk, nuk bëndë me thonë me marë. Ta ljona që spektatorit dhët, unë e përmarë 700 zamër të kuqë. Okej, okay, të shkon të qaj letër, edhe i prejnë, edhe të qaj letër më kone para, i prejnë, edhe letërën e lenë dikom spektatorit me pasë, mu i që ma e dorën për mi qaj letër që dikom e mejtë. Edhe a i thotë, okej. Okay, edhe të i thuë, qërë tash, pe qëtën e letrave, qërë që akumë bëne parashikim, i ku marë krejt letrat dhe i këthen, edhe rotullon. Edhe ti qëka e ka bën, është ti e ka e kalzon qëtë letrë që fa në gjyre ka, edhe i ka e kalzon letrën e fundi që fa në gjyre ka, i menën që është në gjyra e nonë qëtë, po faktikisht kjo është letra e fundit. Letra e fundit në paketim. Shë që ti e merë, e qëtë prej një paketime, një letër qëto,
edhe i rrotullon të dy ond, edhe të regon që jenë të kuqe, edhe i qitoj e gjun këto, edhe i gjun 900. Ata menojnë që e kam po 900 kuq, po te e ki lëshu letrën tjetër që është në gjyrë tjetër. Edhe njët e bën edhe 3 herë tjetëra. E bën edhe për këtë letrën e rodhës, që edhe këto, kuq, kuq, gjithashtu edhe kjo, kuq, kuq, edhe më fund me të veç edhe një letër në dorë, që është kjo e kuqe. Një do me thoni, keni masku 3 herë keni tregu një letrë, keni tregu letrën e fundit 3 herë, 4 herë faktikisht keni tregu, ata menojnë që është për çfarë letrë, kjo është retention, repetition, përsëritje në magji, përsëritja në magji është shumë e rëndësishme. Edhe ata thonë, që në këtë letrë e këmarë të kuqe kena, po, përveç te ke zgjedhë në fillim shtoqin, të ke mujnë me zgjedhë cëllën da, po, për shtoqin fillim është e zezë. Edhe që kjo është triko, që kjo është shpjegimi i shpejt, edhe për shpesej se e kini kuptu. Nëse doni me këshirë, përsëre të një vetën, këshirë një slow motion, për veç është rotullojnë një të dy durë, të qeni këta, edhe letrën e parë, edhe qëka që është. Që cëllën do që e zgjedhë, ju veç e prejnë në qatë venë. Edhe që kjo është. Moti nuk më bosh pjegime, po qëtash jim ka du me bosh pjegime matë shpejt, besej që jim unën e me kuptu edhe bodh ku më bosh pjegime që jim i kuptu bile bazat, shtë që kjo është një pjegime shpejt. Edhe që lashtu një këshil, kur më se bëni këtë trik dy herë, për shak se mundot më zbulu, që një rast konkret. Jo së përdoj në anësu, shpjegimin e bërë në qëtë dhe. Shpjegimin, shpjegimin nëse dërëm e mësu mune me këshirë në video. E kam një fjallë, granit nuk përko qa me bëa pëshe, po më nëtë mund zirë me fjallë. Hajde, bën edhe njërë njëjtën, pro. Edhe njërë njëjtën? Po. Ka rëzik, po, hajde të propojna. Hajde, që edhe njërë? Okej, vish pak se, qaj që ve dorën push, diçka, do ke i dëshim. Në qatë e të... Sa të jetë, pëse për i qyra tja e granit. Gjepri, me mërë diçka për i bushti. Ja, sa në ishtë, njërështë kështë. Qa, përshë e gjithë përnam shrejf diçka, diçka ko për fundi. Ajë këtë e korda tjetër në më bëdina mi po. Ja, po, të se shurët. Ja, e heq. Okej, okej, regull, 400 të du me zhjo, 400 e fundit që është. 400 e fundit, qëta, po. Qa ta. Nërmavës, kush mësa rërë ma usën. Unikorte. Edhe njerë të tërgoj letra, ti tërgoj njëra të letrave. Të e tash të kushe, jën? Apshe? Të e tash i bon një të kushe. Aaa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 
për pos letrat tone është vështirë. S'ki nevojë më ma bosh figimin, hesh, e di. Se, çish po thotë teoria jote që është? Kjo është Photoshop. Çish më jepën një teori, hajde jepën një teori, çish u bë. Je hi këton kamerë që bëu më duk zyra herë shtatë. Kjo po bëj gore. I ki dy seta të njëjtë korta, komplet njëjtë, po i ki një krejt kuqe, një krejt zeza. Edhe ta i morë që është konvenan e në rënë taj, që atë pu është me në rënë me dur tjetër. Jo, gati je për është jo që atë dikën. O në teorin... Vishme njëjtë atë kërë, teorin... vishme dy njyra. Jo. Ta shku e ki... Cëla është teoria e kushës? Teoria e kushës të që na ke bo ma zi. E ke lidhë me përdushën të po, të e ke lidhë dikën, se ku petë zezës të kushën, ku ke poti. Jo, që me jau tjeshtu teorin. Janë dy par letra, një për një të katër të kuqe, katër të zeza. E detëm? Kër ja u bëjë në zgjëllën një onën, një zgjëllën një cilën do, për luna mbretin, që për luna mbretin. Njëjtë vend të kantana, të menur të që jënë domas. Jo, janë një e kuqe një e zez, një e kuqe një e zez, e do këtë, edhe tash këto, kër i tregojë në letrat, unë për ja u tregojë këto, edhe letrën e fundit, unë që letër katër herë ja u këmë tregu, për jësë këni vrejt. Edhe e tregojë. Baton, vesh pak, baton, a ke ka i këshu letra të në të ma unë që po të ako? Të të këshu e një? E dhe të këshu e një? A beden, unë e qëtat që dyjarë ja u këmë tregu, e hjeku këtë letra në e zezë, a beden e hjeku këtë. Vesh pak, bën edhe një herë agën se si më kontu të këshu letra të. Ma u si një më kontu të këshu. E le, ke fitu agën, që të fitu, më ashtë të këra herë në ujnë. Jon gëto DNF në këtë DNF. Jeta, atëherë është se diçka nuk është në rregull me tubë dhe ta bën natë këtyre mbrapa edhe
e gjetë i kështu që